Vëllai dashur dhe motër e nderuar, dëgjoj këtë këshill të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili na ka këshilluar. La yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr. Njerëzit vazhdojnë të jenë në mirësi përderisa e shpejtojnë iftarin. Andaj, teksa ti agjeron, kur të vi iftari, më njëherë çele iftarin, nga si kështu e jetëson udhëzimin e profetit tënd Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin të atill, ashtu siç i përshkruan njëri prej dietarëve, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin persona të cilët më së shpejti e çelin iftarin dhe vononin shumë syfyrin. Andaj çele më njëherë iftarin duke ndjek udhëzimin e Rasulullahut, duke e pranuar këtë këshill të tij dhe duke ecë hapave të shokëve të tij sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim ajma'in.